Godita e sot me ka shënuar përmirësim të situatës në zonat e përmbytura prej 2 javësh në qytetin e Shkodrës. Hidrocentralet e kaskadës së Lumit Drin kanë ndërprerë shkarkimet ndërkohë që koha është përmirësuar ndjeshëm. Niveli i ujrave vazhdon të ullet duke mundësuar i hapje në rrugve toksore në disa prej zonave të përmbytjes. Megjithatë, situata vazhdon të jetë e rënduar në pjesën më të madhe të zonave të përmbytura dhe kryesisht në komunat Dajç, Velipoj, Ana e Malit dhe Bushat. Autoritetet vazhdojnë të bëjnë thirrje popullatës për të mos u rikthyer në banesat e tyre për shkak të pranisë së rrezikut dhe kërcënimit të epidemive. Si përfaqja e përmbytur është zvogluar me rreth 2000 hektar, ndërkohë që uji është larguar në më shumë se 300 shtëpi. Ndërkohë përmirësimi i situatës në disa prej zonave të përmbytura po shoqërohet dhe me shpërndarjen e ndihmave humanitare nga rezervat e shtetit shqiptar, kryqi i kuq si dhe një numër shoqatash jo qeveritare. Korrespondenti i Zërit të Amerikës, Pëllum Sulo, ishte sot në fshatin Kuç të komunës Gurizi, nga ku kryqi i kuq shqiptar ka nisur një operacion të gjerë për të mbështetur me ndihmë rreth 2000 familje të zonave të dëmtuara nga përmbytjet e këtij fillim viti. Le të ndjekim kronikën e përgatitur. I përmbytur ashtu si gjithë fshatrat e tjerë në Shkodrës, fshati Kuq në komunin e Gurizi është i pari për nga gjatë 3 ditëve të fundit janë larguar thuajse plotësisht ujrat. Tashmë banorët po llogarisin dëmet materiale ndërkohë që marrin ndihmat e para nga rezervat e shtetit dhe kryqi kuq shqiptar. Situata në fshatin Kuq ka qenë tepër e rëndë, ka pas një përmbytje të jashtëzakonshme, por faleminderit vetë që kanë pështuar njerëzit. Kjo është fitoria më e madhe. Gatishmëria e shtetit e kanë pika aport që i pështoi njerëzit me peja asaj situatë. Por, inshallah, shteti tash do të mendojnë për këtë dëmë që ka bën materiale, ekonomike, për bujqësi, për tokat që ka dëmtuar, kështu që më mërmendja se shteti do të vajë në dorë. Uji, dhe më thonë, mi 90% shpijeve ka hi, dhe më thonë, ka pas dëmtime, interesimi ka ken, interesimi i qeveris ka ken në maksimum. Ushtria ka ken nga dishmëri, me gumone, dhe më thonë, kanë lorë, në kanë morë, në kanë avaku për fshatit. Nima ka nërth, si nga shtetit edhe si nga shëqatet. U ju ka hirë dhe në gjuf, më rëndë shpi. Me që kanë ftu me krejnë agjinja, prep mirë është e japun, por shpia ka maru me tëna. Baktia, grozdet, gjithë të cila gjo. Por njëzit me aftan që kanë ftu. Ndihmat materiale të shpërndara sot në fshatin Kuq të komunës së Gurizi janë pjesë e një operacioni të gjerë humanitar që kryqi kuq shqiptar ka nisur në të gjithë zonat e dëmtuara nga përmbytjet në Shkodër. Jemi angazhuar për me mbështet 2200 familje me ndihmë ushqimore dhe jo ushqimore në familjet që janë të prekura nga përmbytja. Operacioni ka ditë që ka filluar. Këtu jemi në fshatin Kuq ku po bëhet shpërndarje për 152 familje të këtij fshati. Në këtë komunë, në ditë vazhdim, do të vazhdojnë shpërndarje ndihmave edhe për fshatet e tjera që janë prek nga përmbytja. Kryetari i komunës së Gurizi, Broz Marku, thosë se pas largimit të ujrave, po fillon faza për llogaritjes së dëmeve materiale. Në ditën e sotshme, situata për sa i përket përmbytjeve është krejtë e qetë, uji ka 3 ditë që është larguar nga fshati Kuq. Njerëzit aktualisht po marrën me sistemimin e shtëpive dhe dëmtimeve që janë bërë, në mënyrë që të fillojnë jetën normale, po marrën me blegtorinë. Ne është dita e 5 që ndajmë ndihma ushqimore për familjet e këtij fshati dhe të gjithë fshatave të tjera të zonës sonë. Sot aktualisht kryqi Kuq ka afru çdo pako për familjet që përbën afërsisht 25 kg materiale ushqimore mran. Sigurisht ne tashti po përgatisim ngritjen e grupeve të vlerësimit dhe me të marrë urdhën do të fillojmë edhe këtë procedurë dhe mendojmë se shteti ka për të ardhur me kompensime. I shoqëruar nga ministri Basha, zonat e përmbytura inspektuan sot nga zëvendës drejtori i Bankës Botërore, i cili shpreh për dërgimin me shpejtësi të misioni vlerësimi në zonat e përmbytura. So we'll take the green light from the government. Kështu që në momentin që do të marrim leje nga qeveria shqiptare, tha zëvendës drejtori i Bankës Botërore, do të jemi të gatshëm të nisim një mision vlerësimi për dëmet jo vetëm në sektorin privat të qytetarëve, por gjithashtu dhe në atë publik dhe më pas të vendosim çmimin dhe kostën mbi to. Pas kësaj të fillojmë punën për të rindërtuar zonën me qëllim që të rigjallërohet ekonomia rajonale. Për Zërin e Amerikës, nga Shkodra, Pullum Sulo.